Përshëndetje e shikosnëruar të televizionit Bojnë, mirë se takohemi së bashku me ju. Ju përshëndesim nga Ulqinin, nga fakt këtu nga zyra organizatës turistike të Ulqinit, pa tjetër për t'ju informuar gjithnjë se si qëndron situata me sezonin turistik i cili pa tjetër që dominon edhe gjatë sezonit të verës, kështu që pa tjetër edhe për ju të cilët jeni duke ndjekur edhe nga larg, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Evropa, të cilët jeni duke planifikuar që pa tjetër krahas asaj që bëni vizit tek familjarët tuaj, se ku mund të kaloni edhe pushimet. Kështu që le të shohim se çfarë na ofron Ulqini edhe si vit. Kam kënaqësi që të zhvilloj së bashku një bisedë me zotin Bekim Shurdha. Përshëndetje, faleminderit që na keni mirëpritur për të informuar qytetarët tanë. Përshëndetje, së pari faleminderit e juve, më përpara për një mini promovim që na bat në program tuaj. Përshëndetje edhe për televizionistët tuaj. Mirë se keni ardhur. Të fillojmë se si ka filluar sezoni turistik. Ndoshta që tër vitit i kanë nga pak turist, por gjithsesi tani pritet që të fillojë edhe ai dominimi. Kështu. Sezon ka filluar, mund të themi se ka filluar më mirë se vitin e kaluar, por edhe pse vitin e kaluar kemi pasur një sezon shumë suksesshëm dhe shumë të mirë, si mjet kemi bërë paksa ndryshime ose paksa e kena ndryshu në kuptim një manifestim cilin e kemi për gjithë vit. 2-3 vite tjera ma përpare nuk kemi mujtë mi realizu për shkak të kushteve natyror ose si të themi kushteve të Covidit si ka qenë, më dhe nuk kemi mujtë të realizojmë ashtu si që kemi pas qef. Mirë po si mjetë e kemi nda në manifestimin e jonë tradicionale kemi nda në triaf. Në gjatë muajit maj, manifestimi thire të gjithë për turizm, ishë manifestimi jonë tradicional, mirë po unë po fillojnë nga fillimi, ne kemi pasur si mjetë shumë manifestime, da manifestime i kemi përkrahur, ndërsa da i kemi organizuar direkt. Unë po fillojnë me të manifestime të siret i kemi përkrahur, i pari ka qenë në fund të muajit prill, ka qenë manifestimi i Via Dolcino. Dhe më thënë, ai ka qenë një manifestim që ishba pa pritmas, e kemi organizuar dhe ulqinak me dëshirën vetë, dëshirën e tyre, edhe ne ndrejtuar neve, po ashtu ne jemi munduar të përkrahim sa do që kemi mujtur, dhe më thënë, aty bëhet fjalë për atë manifestim, bëhet fjalë për Via Dolcino, për Vespa, kanë qenë motorat Vespa, aty kanë marrë pjesë Vespa nga regioni, dhe më thënë, nga Malizi, normalisht po, nga Kosova, nga Macedonia, nga Shqipëria dhe nga Bosnia dhe Hercegovina. Po ashtu edhe nga Kosova, dhe më thënë kemi pas mysafir, dhe ajo ka qenë një manifestim shumë i ri, një manifestim shumë i mirë dhe shumë i mirë i cili i shtreguar bajagi interesant, edhe na kemi nërmend që vjetës jetër të bëmë në nivel shumë matë nërë që ishba. Pastaj ka vazhduar manifestimi, po ashtu manifestimi i mduke se ishë viti 14 me radhë, ishte Majfesti. Manifestimin e Majfestit e organizojnë pronart e hotelit Otrant, në bashkëpunim me partnerët e tyre nga Kosova. Po ashtu i ka qenë një manifestim i cili ka zgjatur nga 28 prilli deri me 1 maj, ku kemi pasur një numër të madh mysafirësh, kemi pasur rritje në lajmërim të mysafirëve. Mirë po gjithmonë aty paksa stagnom sepse nuk ish kur realiteti çka ishte aktual me realitetin që e kanë në letër. Domethënë kemi pas bajagë rritje dhe kemi pas shumë mysafir nga Kosova. Pastaj vazhdojmë me gjithë për turizëm. Manifestimi gjithë për turizëm është manifestim direkt i joni. Si mjet e kemi ndarë në çdo javë. Përpara kemi bërë mbrenda 3 ditëve radhazi, ndërsa si mjet e kemi ndarë në çdo javë të majit nga një manifestim. Dhe më thanë, këtë vikend kemi mysafir nga artistët nga Kosova, dhe më thanë, bëhet fjalë për datën 12 dhe 13, 12 maj, saktësisht, në datën 12 maj do t'jenë Ledri Vulaj dhe Kida, në datën 13 maj po ashtu kemi mysafir nga Bosnia e Hercegovina, dhe më thanë, ish grupi që po ju nëpë të më informatën, Save the Baby, dhe më thana ishtë grupi cili ishtë dashur të jetë mysafir në gjatë manifestimit të svit december, mirë po përshkak të kushteve atmosferike
është shtyrë dhe do bëhet me datën 13 maj. Me datën 27 maj kemi grupin nga Bosnia, saktësisht Haris Varashanović ose si më të mësisht më mirë njohur si Hari Matahari. Me datën 27 një javë pastaj vazhdon turneu në plazh të vogël, domethënë është turner i një sporti të ri i cili ka marrë një hoftë madh, quhet tekball. Domethënë ai do mbahet gjatë ditës me datën 27, ndërsa pas ditës ose mbrëmje do kemi netët e klipit shqiptar. Netët e klipit shqiptar po ashtu është një event i cili është inzeti me raf, i cili mbahet tash 20 vite, në Ulqin mbahet 5 vitet e fundit ose mund po 5 vitet e fundit bëhet në Ulqin dhe e emitohet në tre televizione live direkt, domethënë në radio televizionin shqiptar, në Klan Kosovën dhe në radio televizionin RTK në Maqedonisë. Pasaj kemi me këtë manifestimin e krym muajin maj, ndërsa vazhdojmë në muajin qershor po ashtu kemi da manifestime të cilat na ndoshta nuk i bëm drekt, por i përkrahim. Domethënë në qershor kemi motoriada zakonisht për shkak të Covidit nuk është mbajtur 3-4 vitet e fundit, ndërsa për para kemi pasur deri në 5.000 mësafir, ose mund të themi kështu, 5.000 motora të cilët kanë bërë një gjiro, një sfilat në për qytet dhe gjatë atyre manifestimit 2 ditor ose 3 ditor kanë qenë shumë mësafir nga regioni dhe kanë marrë pjesë nga përposhje nga regioni dhe nga vendet tjera me lark, kanë marrë pjesë dhe kanë kaluar pushim, kanë bërë një miks edhe domethënë manifestimin edhe kanë bërë një pushim në Ulqin. Në qershor kemi po ashtu edhe një manifestim i cili ishte me datën 20 qershor, ai ishte manifestim të cilin po ashtu na e përkrahim, edhe ishte manifestimi i Old Timer Fest. Po ashtu atë organizon një bashkëqytetar i jon me partnerët e tij, na e përkrahim këtë manifestim sepse ishte manifestim i cili e promovon qytetin e jon dhe për mysafir nga regioni dhe nga vendet tjera. Dhe si fundmi me datën 30 qershor kemi Ram Lahaj. Domethënë Ram Lahaj do të jetë mysafiri i Ulqinit me datë artisti më i njohur me datën 30 qershor dhe pastaj vazhdojmë normalisht e përfundojmë me promovim, mirëpo gjithmonë në Ulqin ka çdo diçka të re dhe ndej ndodhi që ndodhen edhe në Korrik edhe në Kosht poshtë. Manifestimet të shumëta, besoj se këtyre do ushtohen edhe të tjera, edhe ato organizime private të cilet i bëjnë, por ta që vitin e kaluar ka qenë një vit i mirë. Cilat janë prishmëritë tuaja për këtë vit? Ka diçka që ofron më shumë Ulqini si vit nga viti i kaluar? Ulqini si Ulqin gjithmonë ofron diçka të re. Gjithmonë ka diçka të bukur, përsa i përket dallimit nga viti i kaluar dhe viti tash, domethënë në bazë statistikave që kemi, në bazë të hyrjeve, normalisht që ka në kufi ka edhe tranzit, janë persona të cilët vazhdojnë më gjatë, mirëpo në hyrje ka numër më të madh mesafirësh, në lajmrim ka numër më të madh mesafirësh, në lajmrim domethënë në më pa marë parasysh sa ka qenë, a ishë ka qenë lejmërimi i regull të vjetë edhe si mjetë, ma te për ka lejmërime, edhe si përfundim në anketa që kemi bërë me qytetarë, ka lejmërime po ashtë, mund të themi me mirë, me qartë rezervime, në bazë të aplikacioneve të ndryshme, në Instagram, Booking, etjerë, ka rezervime më shumë dhe në bazë të këtyre detajeve ne mundemi të themi edhe se sezonin do të jetë më mirë se e kaluar. Plazhet janë të gjitha të hapura, janë të gjithë të përgatitur për turizëm, si edhe bashkëpunimi juaj edhe me përveç hotelerive, dim që ka apartamente të shumta, sa i përket edhe regjistrimit që duhet bëhet edhe me ju. Po, e vërtetësh, ne kemi pas edhe kontakt me afaristët tanë, për pos kontakt kemi pas edhe takime, plazhet normal që janë të hapura nga maji, po të mund të themi, Ulqini si Ulqin ka 33 km bregdet, nërmjet tjerave janë 17 km me plazhës rënore, ka 3 km të adës, dhe ishtë një në ndërvendat e vetme që ka
një kokësisht detin, daljen det, daljen lise edhe daljen lumë, dhe më thani, kena daljen e lisenin e shasit edhe daljen e lumin buna. Shqo që ish një vend i cili gjdo mesafir e len me goj hapë kur vjen për herë të parë, ndërsa mesafiri i cili vjen për herë të parë, a i vazhdo në të ardhë të vi shpesh e ma shpesh. Atëherë, si që kemi parë, festa një majt shënoj një numër të malë të turistëve të cilët këtë fest i kaluan pikrisht këtu në Ulqin. Për momentin, kemi turista. Po, për momentin kemi turista. Manifestimi ishë bat tradicional. Më thanë, em të folë për manifestimin e majfestit. Edhe ai shkaku të cilit i prunë mësafirët, edhe pse në Ulqin gjithë mojnë. Si thot, bukfalisht e kena trashigu që në kohë të majit kemi mesafir dhe kemi të gjdo lojit, mirë po mund të themi se pas më të vitet e fundit kemi shumë mesafir për shkak të majfestit, i cili po përsëris ishte organizuar nga pronarët e hotelit të trandë me partnerët e tyre që po ashtu ato mund të themi se ndel mosha 3, bëjnë një punë të mirë për vend vetë dhe një promovim po ashtu shumë me efikasitet edhe shumë të rëndësishëm për këtë vend. Kryesisht, nga cilat vende janë mësë shumë të turistët? Nga cilat vende dhe nëjë? Kryesisht janë nga Kosova, mund të themi se janë nga Kosova, vazhdojnë me mesafirët nga Shqipëria dhe nga Serbia, po ashtu edhe nga Bosnia-Hercegovina. Kemi nga rejoni po ashtu shumë, por kryesisht dhe më tepër janë nga Kosova. Sa i përket pjesës, ndoshta ata të cilët lypin një luks më të madhe, ofron Ulqini këtë mundësi, le të themi si që janë ato pjesët e Brigdetit, të Tivatit, Portonovja, të cilët dominojnë për luks, ka pjesë për këtë kategori? Pa, gjithmonë mundet ma mirë, a ishë mëndimi jemë, gjithmonë mundet ma mirë, mirë po Ulqini ka diçka, ndoshta nuk ka shumë hotele me 5 yje, por ka diçka që vendet tjere nuk e kajnë. Ishë aje gjithë që janë gjërat natyrore, që ka falë zoti, Ulqini ka, si që thash para, 33 km Bregdet, për tyre ka 17 km plajë rënore, 13 dhe 14, vjen lumi buna dhe pasaj vjen 3 km të plajës rënore. Plajës i madhë është unik, është nërë plajët e vetme në Evropë me aqësh mësie dhe me aqësh bukurie mund të themi. Vazhdojmë kemi lugun e Valdanosit, dhe më thanë kemi cilin e për cjell edhe 1000 rranës ullin cilat janë vjetra nga 1000 dhe 2000 vjetë dhe kemi pyllin e pisheve, ku e kena edhe plajin e grave, si i thomi na mrekulia e pyllit pisheve ishte ujë sulfurik, i cili shumë shëruz, posa që ishte për gratë të cilet ishte propozur nga shumë mjek nga në mbanë bota. Kalaja vjetër i cile ishte vjetër 2500 vjetë, e tjerë, dhe me fanë, me këtë gjatë ishte me dhanë që Ulqini ndoshtë nuk ka shumë hotele me 5 yje ose me 4 yje, por ka një gjë që e cili e përmbosh atë kërkesin e çdo lloj mysafirit edhe i nëp një pushim ma interesant edhe ma të bukur se shumë e shumë vene tjera. Mua mbetë që të falenderoj shumë që në keni mirë pritur edhe pa tjetër të ju shiroj një sezon sa më të mirë. Falemderit nga ju. Jeni gjithmonë të mishë të ardhur dhe shpesojmë që fjale juaj të jetë amin. Shikues të ndruar, më mbetet që t'ju falenderoj dhe ju për vëmendjen tuaj që qëndruat së bashku me ne dhe besoj se keni shijuar të gjithë këtë edhe njoftime se çfarë ju ofron atë në Ulqin gjatë këtyre 2 muajve me manifestime të shumta, por edhe nga vetpamjet të cilat ju kemi sjellur edhe me dronë, ku besoj se ju ka dhirur atë dëshirën për të kaluar pushimet të tuaja këtu dhe pa tjetër pikrisht në Ulqin ku ofron të gjitha që mund të kërkoni si për pushimet me familjarët tuaja në hapësirat të cilat të kanë qëtësin e vegjët ashtu edhe për atat të cilat të dëshirojnë që të kenë arktime me muzikë dhe me jetën i natës. Falënderit për vëmendjen tuaj, bashkë me pashim.